Mund t'ju them prin që ky besim ka bërë të mundur që ne të rrisim prezencën tonë në Europol, pra duke shtuar një oficer tjetër në Europol, e cilë do shtojë sigurisht edhe fluksin e bashkëpunimit e shkëmbimit me këtë agjenci shumë të rëndësishme europiane që luftës ndaj krimit. Gjatë vitit 2022, ashtu si që kemi ndarë gjatë periudhës, gjatë gjithë vitit, ne kemi shtuar shumë investimet në policinë e shtetit, duke u fokusuar gjithmonë më tepër drejt teknologjisë. Dhe mendoj që kanë qënë edhe do jetë edhe 2023-i një vit ku do kemi një bum të investimeve në teknologji e kushzuar edhe nga sulmi kibernetik që psuam në shtator nga agresorët iranian. Ne kemi bërë të mundur që me buxhetin e 2023-it të rrisim 7.6 herë investimet në fushën e teknologjisë për policinë e shtetit. 7.6 herë, vetëm nga me burimet e buxhetit të shtetit. Pa folur këtu me të gjithë financimet që i kemi të premtuar tashmë nga partnerët tonë pikërisht në fushën e teknologjisë dhe kryesisht në atë të mbrojtjes kibernetike. Gjatë 2023-it, si reagim ndaj këtij sulmi, siç e dini, po punojmë për rritjen e një agjencie, për ngritjen e një agjencie kombëtare për sulmet kundër sulmeve kibernetike, për mbrojtjen kibernetike, dhe në këtë kuadër do të ngrejmë në Ministrinë e Brendshme atë që quhet SOC sektorial të policisë shtetit për mbrojtjen kibernetike. Të gjitha këto i kemi parashikuar në buxhetin e ri të 2023-shit, do jenë investime të reja në fushën e teknologjisë në policinë e shtetit. Kjo mbetet gjithmonë një sfidë, është një sfidë që e kalon gjithë bota, edhe besoj unë që askush nuk është 100% i mbrojtur, por me masat që ne kemi marrë, sidomos mas sulmit që psuam, besoj se në përfundim të ngritjes të kësaj agjencie kombëtare të mbrojtjes kibernetike me sokët sektorial në agjenci të ndryshme dhe të rëndësishme që kanë informacion të rëndësishëm në Shqipëri, besoj unë ne do jemi një nga vendet me infrastrukturën më të mirë, jo vetëm rajon, për mbrojtjen kibernetike. Kështu që të gjitha këto janë parashikuara tashmë, është një projekt i qartë se çfarë do bëjmë, ku do shkojmë, dhe kemi parashikuar dhe buxhetet në vitin 2023. Një aspekt i rëndësishëm pa diskutim që mbetet edhe trajtimi i punojësve të policisë nga pikpamja financiare. Dhe besoj unë kjo ka qenë nga vitet më të mira në këtë aspekt, sepse e kemi rritur pagën gjatë vitit 2022 me 15% të punojësve të policisë së shtetit, pa folur pastaj këtu për të gjithë paketat që kemi dhënë në vijushmëri për amortizimin e efekteve të inflacionit të luftës në Ukrainë.